Një aksident automobilistik ka ndodhur ditën e sotme në aksin rrugor Fier Patos, në afërsi të Portezës. Mësohet se në aksident janë përfshirë dy automjete, por nuk ka patur viktima as dhe të plagosur. Dëmet janë vetëm materiale. Si pasoj aksidentit, janë krijuar rrath të gjata të automjeteve në këtë aks rrugor. Në vend ngjarje ka shkuar policia për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti, si dhe për të normalizuar trafikun e lëvizjes së mjeteve të shkaktuara nga përplasja e dy automjeteve.